E kam një pyetje një dhuratë për juve. Hajde. Si je, a je mirë? Nëse jeta jote ishton fen, qysh ja kishe lënë emrin? Qysh ja kishe lënë emrin? Sikur emrin tam qysh e kam, qashto? Qysh e ki emrin? Semra. Wow! Faleminderit. Jeta e Semrës. Edhe ti, unë e kam një dhuratë për ty. Po? Prej pastelet, po ti jap disa produkte të grimit. Okej. Okay. Që mund është me i shfrytëzu. Ka ka dhe nga rkume. Vesh një moment. Edhe je nga rkume vetë, po je medikën, a? Po. Okej, okay, më besoj që mundet me një mu për me i bëjtë. Po, po. Faleminderit shumë. Adi kaloni mirë, to.